19 maj. Ngjarje 1568. Mbretëresha anglisë Elizabeta e parë arreston Mary Queen of Scots. 1604. Themelohet qyteti i Montrealit. 1649. Miratohet një akt parlamentar që deklaron Anglinë një vend të Commonwealth nga Parlamenti Long. Anglia do të jetë republik për 11 vjetët e ardhshme. 1802. Themelohet Legion d'Honor nga Napoleon Bonaparte. Lindje. 1980. Lindy Drow Fuller, aktor amerikan. 1980. Lindy Tony Hawkoff, futbollist anglez. 1981. Lindy Bong Tau-gui, aktor i Koreas së Jugut. 1981. Lindy Luciano Figueroa, futbollist Argentinas. 1981. Lindy George St. Pierre, artist kanadez. 1981. Lindy Klaas Erik Zwering, notar holandez. Vdekje. 1928. Vdiq Max Scheler, filozof gjerman. 1964. Vdiq Abdurrahman Roza Haxhiu, futbollist, dëshmori fushës së blerë shqiptare. 1991. Vdiq Nejmedim Zaimi, piktor shqiptar. 1999. Vdiq Abdullah Tahiri, dëshmor, themelues e UÇK-s në zona operative e Karadakut. 1999. Vdiq Enver Topalli, ish luftëtari UÇK-s, i pushkatuar në burgun e Dubravës.